Ose me ju bo për shtypja? Shiko, problemi është që unë ja kom turbulu ujtë Jugoslavis, një kod gjatë. Ka qenë krejtësisht normale me marë masa ata. Kanë marë masa edhe kundër të tjerëve. Edhe dieta, jo historiku i emigracionit. Kanë vrarë edhe në Kosovë në demonstrata, në protesta që në bërë. Kanë pushkatu mas lufte 55.000 shqiptarë. Në Kosovë cilët jenë konsideru të quim spastrime nga bandat balliste të atëhershme që janë quajtë. Realisht ato kanë qenë spastrime për të ushtru dhunë dhe presion dhe frikë tek qytetarët, tek njerëzit e Kosovës, tek shqiptarët e Kosovës, dhe për të detyru që të emigrojnë në Turqi. Pra ka pas regjimi në fjalë, ka qenë do të thoja ndër regjimet ma tegra të komunizmit, ka qenë diktatura për mu ma e madhe e gjitha kornave në një vend evropian, pa mërë parasysh që disa e dojnë akoma. Do t'i këthejemi edhe problemeve, ose ma mirë me thonë ato që thati keni turbulu ujrat që prej atër. Besoj me një hullumtim thjesht edhe mund të gjendet foto e këti të dyshuarit që nëse zgaboj edhe është edhe mund të transmitojmë. Kjo është? Nuk është? Base? Nuk e njeni se keni bëgët fëtyrë ma jërë? Se kom bëgë. A ju ka paralajmru policia? A ju ka paralajmru dikush që mund t'jeni shënjesë rëndon një atentati? Po, më kanë thirë policia Kosovës, respektivisht një sektor antiterror që e kanë këta, dhe më kanë informu, më kanë thirë një ditë, unë nuk isha në Prishtinë, pas të e pas dy ditësh, i kam lajmëru që jam dikon metro në atë. Ne jemi taku me dy personat që kanë qenë të ngarkuar me bisedu me mu. Më kanë thënë që kemi informacion që i rrezikuar nga dikush, se kush nuk më kanë thënë, dhe më kanë thënë që është mirë që të ruhem, dhe më kanë thënë një numër telefoni që nëse shof diken që po më afrohet, mi lajmëru ata. Që për mu ka qenë pak që sharaka, jo? Po, sepsaj, njeri kur të afrohet dhe kur të del për balë, ti s'ke shansë as me umbrojt, as kur gjëmë. Po, me gjatë, e, është mirë që ka pas një impenjim, është mirë edhe që tash po shijet që edhe shteti shqiptar është impenjunat të drejtjen. Shteti Shqiptar është imponim për shkak se e kanë obligime dhe ata, keni shtetësinë dhe të Shqipërisë. Nuk është problem e obligimi, unë po besoj që shteti Shqiptar, jo po besoj, po shteti Shqiptar ka obligim kushtetus me u interesu për gjdo Shqiptar në këtë globin ku janë. Ajo është me kushtetutës kanë sankcionume. Por unë nuk është problemi shtetësis, unë kam shtetësi edhe mi shtetësia ti, unë kam me gjithën.